Një incident i vogël që mund të ishte kaluar edhe pa shumë zhurmë, pati e hon të madhe në mediat greke, të cilat e cilësuan si të bujshme, episodin e ndodhur në një shkollë në Argalastin në Pelion, ku një nxënës i saj vari flamurin shqiptar në kangjellat e oborrit. Ky akt nuk është pritur mirë nga disa nxënës më të rritur, të cilët e kanë raportuar me njëherë ngjarjen tek drejtori i shkollës. Nuk mjaftoi me kaq, por për ndodhin u lajmëruan edhe prindërit e nxënësve, të cilët kanë reaguar me njëherë. Gazeta greke Protothema shkruan se për këtë arsye do të mblidhet edhe këshilli i shkollës nën kryesimin e kreut të drejtorisë së arsimit të mesëm të magazinis Sokratis Savaledis. Kjo pavarësisht faktit se nxënësi në fjalë sipas raporteve në shtypin grek është shprehur i penduar për gestin e tij. Ai shpjegoi se nuk ka dashur të ofendojë simbolin e shtetit grek dhe se gjithçka është bërë në kuadër të një shakaje. Identiteti i të miturit që vendosi flamurin shqiptar nuk është bërë publik dhe nuk është ndarë asnjë informacion nëse ai është një shtetas me origjinë shqiptare.